Në vigjilje të 17 shkurtit 14 vjet të pavarësisë së Kosovës, Komuna e Gjiranit ka nisur aktivitetet dhe një i tillë u mbajt sot me më të vegjlit në bibliotekën e qytetit Fanoli në Gjiran. Në pranit të kryetarit të Gjilanit Alban Hyseni, nën kryetares Leonora Bunjaku Morina dhe drejtorit të kulturës Rinis dhe sportit Kushtrim Zeqiri, u ndan edhe mirënjohje për lexuesit më të mirë të vitit 2021. Drejtori i bibliotekës Qazem Azizi kumtoi fituesit. Sot, pra, gjithashtu në kadrë të këti manifestimit madh të qytetit, biblioteka njës programin me këtë përzgjedhjen e lexuesve të dalluar. Tre janë lexues që janë përzgjedhë më të mirë të këti viti, e vitit kaluar. Dhe janë lexues të cilët kanë lexuar mbi 50 libra për gjatë vitit. Anila Daku, nxënëse e klasës 11, Kaltrina Berisha, studente, dhe Tuana Shabani, nxënëse e klasës 6, shkolla Abazajeti. Në këtë rast, kryetari komunës Alban Hyseni ka ndarë edhe mirënjohjet për lexuesit e vitit, përkatësisht për Anila Dakun, Kaltrina Berishën dhe Tuana Shabanin, duke i uruar ditën e pavarësisë me shpresë në përmirësime për ta dhe qytetarët e vendit. Është një simbolike veçantë që për i vendit ku ka lexim, ku kemi lexues të mëdhenjë të shumtë, po fillojmë festën e pavarësisë edhe 14 vjetorit. Unë besoj e shpresoj që biblioteka e qytetit, ashtu siç ka komunale, po edhe të institucionet në nivelin qendror, na mbetet obligim me përgjegjësi që të përkrahim institucionet e dijes edhe në këtë formë të avancojmë më tutje infrastrukturën dhe ambientet që ofrojmë. Ju falenderoj shumë për mundësinë që të jem pjesë e këtij takimi e urime ditë të pavarësisë të festoheshim shumë të tjera bashkë. Një fjalë rasti për 14 vjetorin e shtetësisë së Kosovës para të pranishmëve e pati edhe drejtori i DKRS-s, Kushtrim Zeqiri. Kjo ngjarje është shumë e rëndësishme pasi që nxjerr në parë lexuesit më të dalluar të vitit, vlerësohet puna e tyre dhe impakti i tyre jep domethënie në jetën kulturore. Prandaj, përveç në bibliotekë, lexoni, mësoni dhe studioni, po ashtu duhet ta cilësoni si një vend i cili promovon kulturë dhe vlera. Lexuesve të vitit ju uroj shumë suksese për arritjet e tyre, punën e tyre dhe të gjitha tyre që janë të përfshirë në këtë organizim. Në këtë takim është faqur edhe një program i pasur kulturor artistik nga nxënësit të cilët janë edhe lexues në bibliotekë. Ndryshe në kuadër të shënimit të 14 vjetorit të pavarësisë së Kosovës, përpos aktiviteteve për lexuesit më të dalluar, në mbrëmje është paraparë që të jepet edhe shfaqja teatrale Viganët nga trupa teatrore e Teatrit të Gjilanit për të vazhduar me ditën e nesërme me homazhe tek varrezat e dëshmorëve, koncertin festiv për fëmijë para Teatrit të Qytetit dhe ekspozita kolektive me imazhe në galerinë e qytetit në Gjiranë.